Partia Demokratike akuzon prokurorin se nuk po zbaton ligjin, duke zvaritur çështjet dhe duke mos i dhënë opozitës informacionin e kërkuar në lidhje me kryebashkiakët socialist të dalë nga zgjedhjet e 30 qershorit. Në kërkesë thuhet se në muajin gusht, Partia Demokratike paraqiti prova se kandidatët e Edi Ramës, Valdrin Pietri në Shkodër, Agim Kajmaku në Vorë dhe Mark Babani në Vaun e Dejës kanë të kaluar kriminale. Edhe pse kanë kaluar rreth 2 muaj nga paraqitja e kërkesave, ende Prokuroria e Përgjithshme që është përgjegjëse për zbatimin e ligjit nuk ka përmbyllur asnjë procedurë verifikimi. Gjatë gjithë këtij procesi, organi i prokurorisë ka bërë të gjitha përpjekjet për të mbrojtur me burokraci procedurale dhe vonesa të pajustifikuara zyrtarët e mësipër, të cilët jo vetëm nuk mund të ushtrojnë detyra publike, por duhet të ndiqen menjëherë penalisht. E gjithë kjo vonesë, sipas Partisë Demokratike, tregon se këta njerëz janë në mbrojtjen e pushtetit. Kjo sjellje organit të prokurorisë ngren dyshime të arsyeshme mbi tentativën shtetërore për marrjen në mbrojtje të personave të inkriminuar që kanë arritur me mbështetjen e partisë në pushtet të uzurpojnë funksionet publike në kundërshtim flagrant me ligjin e dekriminalizimit. Sipas ligjit, deklarimet e rreme në formularin e dekriminalizimit dënohen me burg nga 6 muaj deri në 4 vjet, shkruhet në letrën e Partisë Demokratike.